Abendbrot. Morgen in der Früh habe ich meinen Flieger. Chaka, yo. Ramona, falimdere, chaka, bre. Rolexa, chaka. Chaka, pa, chaka, ilse, pa, hoş. Hadi, çi taştık alıza yönetiyor, chaka. Ramona. Hadi, nez loyka. Namori duya, namori de, namori tonight. Ramona. Thank you, falimdere. Mu kadoksi Lorex, Lorex, Rolex. Kusit vajtë po abitesh me fuj. Kusit vajtë me fuj. Ja, kusit vajtë, e kam stuja dhe shishën. Ramona, falemderit shumë, respekte. Natën e mirë gastnimi. Ti mosë me alloj. Karënu tash pak korizi. Ska qënës? Hej, këtë bashkë, t'ja mërëna dhe që t'lojna. Që t'lloj. Shumë i nga që ure kokë shumë i t'janit. Që ta është kalëzërën i ti qake. Që a menohet i sësën asë një lojë sëmë po t'a mara, qka? Po ka dalë se kërkush të ta është. A po dhe më t'a votit me di. Jo, vëllojn. T'et me di së më aki bo kur. Se që t'lloj kene më t'a morë. Krejt bashkë veç. Jo veç me Ramonën me lonë vetë. O heke qatë qishë e se nga të ranove, ale me më falni. A ti donin a? Donin? Po. Jo nuk e pi, po e hao vëllajnë, shumë e pi. Ani dhe të një. Te? Ani jo. Po shëndet dhe Lida. E, tramot lule, shumë pak janë, qëta muna mi bon, po një me po, 600 vete ajna. Tramët lullë e muna mi kopë. Venita, lulli... Tramët dhejta, tramët lullë e në dunë. Edo 12, defit, bravo. Indita! Falemenderit, falemenderit, gotë. Edo në onë në dunë. Dini ve ka malësoria qëto ka une pak. Edo 8, edo 7. Edo 6, ja, s'ka shumës. Po të një ki dhëmë të veshtë. Po. Ash ba arë. Allah i lësa dha me ki. 48. Doktori mi ka shtu 2 ma shumë, jo 3 ma shumë i shtetë se ta gojnë e modhe e pasë. He, dhe ti pas ke nevoj për lukë të modhe, se jo për dvuge. Unë e unë me koklaq, ho. Mje shkojnë e ketë bashkë, ketë bashkë t'ja morën atë që t'lujë. Se kjo atash... Bre, di qishë dham ma shumë ti se une. Ma që ka ma shumë dham, qdo me shkoj ka ma shumë dham se një gruje. Ani ona përshëndete. Burat e kanë 5 dham ma shumë se gratë. Nije, bre! Një me kom? O, kuku, dika! Aj, njësa njëjtot, une për njëjt me dhe dhe këshim njësaj kina. Jo, me gunë se një se e hu kontrolën. Me gjesht është me një. Sa të dullon? Pas kështë të një. Ja, ja, kja, të një, pa e hupe kontrolën, dhe në dhejtë mujtë me një, ma shumë jo. Një, dhe, tre, kote, pes, gjoj, shtatë, ti, në, lejt, një, lejt, dhe, lejt. Ej, dika. Sa dullon? A dullon një avajt? 32. 32, a sa një maci pas e, a ta është pak janë. Unë 43 i kam. Sa një qeni pas? Po, jo. Sa një qeni, sa një maci, se qeni e ka fshon mishin. Mata jo. Për në mallë? Jo, me pa i gare, prit të njët është. E jo më pallë, se rëzisht, se për në i gare. Miau. Po, thash, 36, 4 dhoma shumë se gratë i kena na.
27 sekundat fundit la kanë metë. Po dhe lënë la diamant të shpiti ka, që shto paprit. A në Rolex. Në Rolex. Rënë e funin. Që njona po 34. Që ty pas kanë modi që a gabim e qikë se grati kanë 32 veç. Unë i kam 50 pa hajt nëjse. Jo, 50 tash. Mos i një dhe gjallit vlavit dhëmët. Vazhë. Mi pat lo dhëmët e ti në të stu kërë më pat ka shuq, ata e një. A i kja lo këto dhëmët fund? Po, jo, po këto bashkë që janë, a vidi si pak dhëmët e kalit do këtë i thëtoj, pa i gare tash. A i kja lo? Qish be? Që janë 4 të fundit, nuk e di që shtonë në Shqip. Ha? Dhom bal, jo be. Dhom ma o ba? Dhom të pjekuris. E kja lo? Unë jam pjek, mati. Po te je pjek, po dhom s'tu kanë pjek ti. Po gjemanish pe di që i thojnë, a mo Shqip nuk e disha, se keti kanë ka 4, 2 nalë, 2 poshtë. Hej, unë e një ka... Buj, nga me njaj, nga me loja. A në hajtë, të mujë dhe të tëngë. Lujti keqë, jo. Se mërë të lujta? Mos të limit tash me mujtë, vesh për i nati. Kjo për më do këtë keqë si ata djemë që më bëjshen hajtë e bëna një foto se i pëllqenë në nëse. Unë e foto me bojnë, kam thonë vesh një anës. Edhe aje u konë Elvana Gjata. Bëllë këngëtore e furtë. Mos të rrimin që lojën e fundit me morë, se si ta morë me që të lojë, e mojnë a këta dhe në sabat që të lajtë. Ka dalë se dhe na kënë me... Qishë Arjonë? Mas ma ke ledzu ti një tube atë me lësire gjauta, i të thonë Elvana Gjauta. Lësire gjauta, ku e gjithë këtë e mërë? Atë e këmë bo, se unë jam me karirë këtë gjanë altë. Më falë, ku qënë rrugë, ka më thonë apo me bo foto. Unë e thonë, për në në tonë, e? Unë e pa për Instagram. Mujtë me di qa po gëksaj, pesa. Mezët, ljule, ka... Qa po gëksaj, kalzem. Pysh? Qa po gëksaj, që tash? Origin. Jo, vë... Oh, hongra vëtë zinj me pashare. E, googlu që këtë mjetë në fit, por zhët në live, qa kina botë të kisha. Imona, cool. Qish me vozime kjo me? O, ishe tonë live me mu porzit, ishe dik të kish e të mjetin fyt e... Bajsha qishtu...